Venezuela ndodhet në situatë kritike. As festa e karnavaleve nuk e ka zbutur tensionin e studentëve të cilët protestojnë në rrugët e Karakasit. Teksa përleshjet antiqeveritare vazhdojnë, mungesa e ushqimeve bazë dhe furnizimeve të tjera po bëhet gjithnjë e më shumë akute. Barikadat kanë bllokuar rrugët në disa pjesë të kryeqytetit Karakas, ku protestuesit hodhën bomba molotov, gur dhe shishe ndaj forcave të sigurisë. Protestuesit janë të zemëruar me mungesën e furnizimeve, nivelin e lartë të kriminalitetit në vend dhe inflacionin prej 56% të shënuar gjatë vitit 2013. Si kundër përgjigje, policia ka përdorur gaz lotësielës dhe ujë me presion për të penguar demonstruesit. Thuhet se 18 persona kanë humbur jetën nga përleshjet të cilat filluan më 12 shkurt. Nuk kemi ushqim. Askush nuk ndihet i sigurt në shtëpinë e tij kur autoritetet vrasin njerëz të majtë dhe të djathtë, tha Kevin Oronzo, një nga protestuesit e shumtë. Ne do të vazhdojmë të luftojmë, shtoi ai. Ndërkohë presidenti i Venezuelës Nicolas Maduro dënoi natyrën e dhunshme të protestave. Të gjitha veprimet e protestuesve po provokojnë një reagim të dhunshëm nga forcat e sigurisë. Durimi i ynë po mbaron, tha ai. Ata duan që ne të hyjmë në një gjendje neuroze të urrejtjes kolektive. Gjithashtu, ata po kërkojnë që përdorimi i forcës të bëhet mënyra e vetme përgjigjes, gjua e vetme për të komunikuar, deklaroi Maduro. Duke shpresuar për të qetësuar tensionin në rritje, Maduro zgjati festën kombëtare të karnavaleve duke përfshirë ditën e enjtë dhe të premten, edhe pse liderët e biznesit thonë se ky është një gabim. 6 ditë pushim është një propozim delikat kur ne shikojmë raftet bosh, tha Carlos Larrazabal, nën kryetari i grupit nacional të biznesit. Protestuesit thonë se nuk do të festojnë, por në vend të kësaj do të qëndrojnë në rrugë për të mbështetur të gjithë ata që u përleshën me forcat e sigurisë.